i pari që ngulmoi dhe që bëri gjithë këtë hapësirë ishte pikërisht Endri Cili dhe gjithë drejtuesit e Universitetit Evropian të Tiranës, të cilët më shtyn për të hapur këtë ekspozitë, të cilën e kam hapur mbas një karriere 45 vjeçare. Unë jam një ndjekës rigoroz i punëve të Bujarit. Bujarin e dua jo vetëm si shok edhe si artist, për dua sepse ai ka gjetur mënyrën të na i çmitizojë të gjithë ata që mbi vlerësojnë vetën ose që shkojnë në një pozicion politik apo social, si të thuash, na i sjellë afër të na i tokzojë, domethënë na i bëj tokzor, edhe na i bëj të qeshim me ata, të bisedojmë me ata, ata që nuk i shohim shpesh, t'i takojmë kështu përpara, pastaj edhe t'i themi ora ti që ke i që na nxin jetën, turp të kesh. Si ndihet një politikan kur e shikon veten në këto karikatura? Shqiptarët besoj shumica janë nga ata që nuk i pëlqen, se e quajnë veten që s'bëjnë gabime kur, por karikaturat tër botën përdoren masivisht për politikanët, sepse në një mënyrë apo tjetër mësojnë se si reagojnë të tjerët për një vi politike, për batuta, për të folura, dhe moderojnë ata që duan të shihen më mirë. Shumica nuk i pëlqen, sepse kur karikaturisti është i aftë, si është dhe Bujari, din të zgjedhin grimasa, fjalë, fraza, ose situata ku politikanit nuk i pëlqen shumë. Megjithatë, janë të dobishme dhe Bujari, miku tim i vjetër Bujar, e ka plotësuar me sukses këtë detyrë të tij. Ne unë uroj që të vazhdojë në të ardhmen, bileti jetë çik më agresiv se sa ka qenë kohët e fundit. Po me ju gjatë kohës kur keni qenë detyrë, a është marrë Bujari, ju ka kushtuar në një karikaturë? Në gjithë vogël ka bërë atëre, po atëre kisha mbartë se ishe rektori akademisa i. Kështu që e rrueshti, e rrueshti një. Po ne thashë jemi miqë shumë vite për para, në një jemi mjaftë mirë dhe nuk... Dhe sigurisht karikaturat kanë karakterin e tyre dashamirës. Bujari është në rata që nuk fyë, nuk trazon, nuk ka përqëmim në individit apo fyre në individit në karikaturat dhe ti janë më shumë kritikat të njeriu të edukuar dhe të kulturuar. Dhe qëfar duhet ketë parasysh një karikaturist kur bën karikaturën? Pa diskutim, detaj gjetur edhe në teksti lakonik edhe ironia e fsheur midis lapsit edhe midis grafikës është problemi më i vështirë. Shfaqja në letër nuk duhet të bëhet e menjëhershme, sepse këtu e ka dhe të bukurën, pra të qeshim pak me vonesë. Këtu është edhe zgjidhja, këtu është edhe artisti që midis njollave të ngjyrës, midis vijave të lapsit, midis grafikës, ai na bën të mendojmë dhe ndoshta mbasi kur kemi dal nga ekspozita, fillojmë edhe të qeshim me punët që ka bërë. Kjo tërgo se Bujari e një mirë këtë sekret. Pa diskutim, Bujari është kaq i vjetër në këtë profesion sa unë këto fjalë që po i them, me i them edhe si një njohës mjaft i mirë i Bujarit, sepse ka qenë një kolegu tim edhe në shkollë. Fillimet e mia të karrierës artistike kam me Bujarin, kemi punuar bashkë, por do të thoja që shpeshherë pushtetja saj kohe, atë që nuk e lejonte pikturës, që nuk e lejonte arteve të quajtura madhore, i lejonte në disa zona të cilat i kujtonte si ose i mendonte se ishin më pak të dëmshme, subversive, por që në fakt nuk është fare vërtet, sepse mund të bësh një pikturë që nuk e shef askush në një ekspozitë ose shkojnë shumë pak vetë shohin, ndërsa një ilustrim libri e marrin shumë vetë në dorë, shumë më tepër. Pra, është madje një mendje shkurtësie e pushtetit asaj kohe që vlerësonte artet e vogla, në thonjza, pasi nuk ka arte të vogla, dhe u jepte rëndësi më të madhe pikturës kavaletit që sigurisht kishin rëndësinë e tyre, por pikërisht muri që kemi këtu pas tregon që kjo hapësirë lirie ka mbijetuar dhe mund të kuptojmë nga ajo kohë pra pikërisht se sa i guximshëm, sa i rëndësishëm është një rezultat i tillë. Sot mund ta kuptojmë, atë kohë mase se kuptonin, por sot mendoj që mund ta kuptojmë këtë. Një politikan kur e shikon veten në karikaturë, ndihet mirë apo ndihet keq? Shiko, unë them pamërësisht se gjithë bëjnë sigur mërzitë, në unë kam idejnë që ndjehen mirë. Do me thënë, me të lëndë Bujari jashtë karikaturës, do me thënë që nuk është një i vlerë, nuk kene i vlerë të madhe. O, e si që thua të shqipim, me kokë rëgjujtë. Një meshë i madhë, një djallë punëtorë, vetëm ka një gabim. Ka lënë shumë nësej që i ka nëra flokët, të më vjek keqë mua. E ka dhe ku më thonë, themu më Muhammed, muja si e, prisë nuk njofta, të lëngoj flokët, i fry, ku i bin flokët.
si e keni me politikanët? Me politikanët unë e kam shumë mirë, por me momentet të politikës tyre e kam shumë keq. Prandaj unë kritikoj fenomenin, kritikoj dukurin, kritikoj atë që mua nuk më pëlqen ose nuk i pëlqen masës. Edhe këtë e bëj vetëm e vetëm, duke dhënë mendimin tim, por në një moment caktuar, duke dhënë të kuptoj dhe ati që duhet të ndroj, duhet të bëj një veprim tjetër. Bujar, si e kanë dirë veten ata kur e kanë parë veten në karikaturat e tua? Ata e kanë dirë veten, po the mirë, sepse ato atyri u është kushtuar një vepër arti, se karikatura është vepër arti, por duke ditur që tashmë ata janë evropianizuar paksa, nuk e marrin me inat karikaturistin ose karikaturën që është bërë, por duke menduar këtë që edhe çdo publikim është një publicitet për ta. Me anë të karikaturës dua të shpreh këtë gjë, që jeta jonë të jetë më e bukur, që politikanët të dinë të gjykojnë, të dinë të veprojnë në interes jo të tyre personal, por në interes të njerëzve, në interes të popullit, në interes të kombit. Padyshim kam kënaqësi që flas për shqiptarët që jetojnë në Kanada, unë atje kam shumë miq që herë mbas here komunikoj me ta, por nga që janë shumë larg, kam mall për ta, ashtu siç kanë mall ato për ne, edhe ne duhet ta dinë që kemi shumë mall për ta. Faleminderit Bujar. Tashi kam librin tuaj, albumin, me siguri edhe mua do të më vini një autograf të. Është kënaqësi sepse në këtë çast mund të themi edhe të lodhshme nga gjithë kjo natë, gjithon, është autografi i fundit. Faleminderit. Lutem, gjithë të mirë, sukses edhe juve.